Vantit Penelusit të qëkës herojt kombit Zahir Pajaziti, ashtu si jemi dhe sot të bashk, po edhe të herojve Hakif Zeynullahu edhe Edmond Hoxha, edhe sot nderojmë këtu, është edhe një akademi tani me vazhdu, shpesoj të muj me qenë bashkë edhe aty, pra pytja është koha, e kemi tradit, jenë bon 22 vjetë, po përësia e herojve, pra edhe sot është e freskët, liria është e shtrejt e qmushme, do të kujdesimi me qenë zdo herë, pra në respekt të vlerave të lirisë, si sot. Faleminderit familjarëve shumë. E dita se i keni pyetje të tjera, po a mos e ka ndaj kush janë që lidhet me këtë momentin e sot? Urnoni. O, jo, mos një ashtu, se ideja është me mujtë, do më në mërgjuhune, mërgjuhune anjoj vejneve, më rëndësi Kosova me metë në kam, nuk është më rëndësi kush vëzohet e qohet në ta, po thamë ashtu, unë jam interesum për më arrit një marveshje, finale me Shërbin, për njohje reciproke, obligative, ligjore, kuptohet, pa qmimin e teritorit edhe pa qmimin e zajedniqës. Pra jam interesum, nuk jam kudë dialogut, jam për dialog, jam për marveshje, po smujmë o këtë i para 17 shkurtit 2008, do të japë edhe unë ndime maksimale që të arrijet një marveshje në mes Serbisë dhe Kosovës, se mendojmë që është një interesin tonë pashtu. Apo i qëta të gjëtonë? Ajo është një vendim i qeverisë, është vendim sovran, nuk ka arsye mu përzi temat, pra ne nuk e kushtojmë dialogun me ndonjë vendim të qeverisë e Serbisë, pra ka pas në kalumen plot vendime të qeverisë Serbisë dhe ne asë një herë se kem kushtu dialogun, nuk e kuptoj pëse ndërlidhen pra temat. Kjo është një vendim i qeverisë Kosovës, është i mbrëmshëm. Jam për me u këthy dialogu, me u këthy tavolina, mu arrit një marveshje, po vendime tona e në tona, e kom thonë disa herë, janë vendime sovranet Kosovës. Kërministri, këni pas dy takime, dje me partnerët e koalicionit dhe sot me ambasadorin Amerikanë. Qëka është diskutu në të takime dhe qëka është kërkun nga ambasadorin Amerikanë? Takimi djeshëm ka qenë në mes partnerëve të koalicionit, pra me kryetarin Veseli, që është kryetari PDK-së, kryetarin Lima, që është e prajnismës edhe bashkësusi delegacionit shtetëror, nikosisht edhe zonës kryminisi Pacolli ka qenë takim, bisheda ka qenë për gjitha sfidat që na presin, pra në gjitha që i kemë para vetës, nuk kemi pas sfida, pra kemi vështirësi të ma, është kërë një bindje se taksa është pëngesa për dialogun, pra eksistën kjo bindje, në kërkohet pra që mi a jepë shansin dialogut, në kërkohet edhe prej ambasadorit Amerikan, në kërkohet për gjithë me jepë shansin dialogut, i ndëgjojmë me kujdes pra këto mendime. Dëshira jam është me pa dialogun duke vazhdu, por e thashe dhe një ere nuk e kuptoj pëse ndërlidhet, pra vazhdimi dialogut me një temë që është e Kosovës në të rast. Unë e thamë kështu, tavolina e hek taksën, po jo taksa para tavolinës, pra nuk ka logik me i kërku Kosovës një vepim t'il, pra heke një vendimi qeverisë veni që është vendim sovranë, për një biset në tërsia dhe me një shtetë tjetër. Në gjëti për e provënd, për kretari kuvendit. Të qëni me mbaj taksën, për mbuni me mbaj taksën, ka shqit gjitha të tjere që kërkojnë me heqën. A ju kanë kërku sërish sot të hiqët këtë taksën? Shqit që është një kërkeshe vazhdushme, edhe une kom respekt për këte qëndrim të këtil, pra të hekes e taksës për t'i dhonë dialogut rrugë, edhe këtu nuk dalojnë, edhe unë jam për me vazhdu dialogut, për nuk du me ndërlijë të temat. Vendosja e taksës ndaj Serbisë është vendim sovrani qeverisë Kosovës. Një marveshje gjithë përfshies e Kosovës, Serbi mund t'i zhjithë gjitha problemet, edhe trektin e lirë, edhe temat tjera, për nuk është në regull me i vu kushte Kosovës për tavolin. Ta zëmë, ne kemi, edhe kur kemi humbë në kandidaturën tonë për Interpol, një shemi tërhek nga tavolina. Ata nuk e kuptaj pëse dikush du të mi thokë Kosovës nuk vim tavolin, pra zonja Mogherini mundet me e thirë tavolinën kure vlerësan mes dy veneve, edhe me vazhdu dialogur, pra nuk është vendimi sovrani qeverisë vendin ndërlidhur me qështjene takimeve të vazhdushme të dialogut. Na tash kemi delegacion shtetëror, se shpejti du të kemi platformen, prezidenti i ka kompetenca dhe veta kushtetuse, pra nuk e shohë, ku është pëse është ndërlidhë me taksë, pra nuk e kuptoj pëse është ndërlidhë kështë. A është koalicioni stabil? A që është. Kryetari, kuvendit po kërkon për zullim për 120 ditë.
A mund të merrni vesh me kryetarin e kuvendit apo jeni marrë vesh dje që të keni qëndrime unitë? Si që ne i vazhdojmë konsultat e ndërsjella, edhe unë, edhe kryetari, edhe kolektivet koalicionit qeverisës. Ne po vazhdojmë konsultat, pra ka një komunikim mjaft arsyeshëm. Edhe kryetari i kuvendit, po edhe gjithkush, nuk e kuptojmë pse duhet Kosova, pse duhet mu kurzu dialogu me një vendim qeverisë vendit. Pra edhe nëse ka vullnet të mirë që me ndihmu procesin e dialogut, nuk është e vetë një mënyrë hekja e taksës. Nëse dojmë me ndihmu dialogun, atëherë le t'i kërkohet vazhdimi i dialogut, pa kushte, erë në tavolinë le të bisedojmë për gjithë, edhe për taksën, edhe për çka do tjetër. Po si qëni tash, na jemi në proceset, po thom ashtu, reale, politike, gjitha janë mëshme në këto dite javë që vinë. Dëshira jemë është me e para të qëtune me i kryt disa të tyra që janë me interes për venin, pra bugjet dhe svilona shimtarët e tjetë pa paga, që e dim shka do të thota jo, nëse mos pajtimet politike vazhdojnë, mund të rezultojnë edhe me, po thom, me tarritura tjera që da do qofshnë ato. Po ajo që është më e rëndësishme është që vendosja e taksës, pra është vendim sovran i Kosovës, nuk është bë kundër dialogut, po është bë me i kërku Serbisë që një qasje të re në raport me Kosovën. Pse e thëmë këte? Ju e dini qinizmin e ministrit jashtëm Dačić si i shajti edhe lidert në ndërkëmtarë dhe ne, kur dështumë në Interpol. Kjo është një vendim sovrani i qeverisë vendit, unë nuk e kuptoj prapë që i ndërlidhim këto tema, kështu si i ndërlidhet deri më tani. Ka marrë plot vendimet në brendshme Serbia, asnjë nga ato nuk ka qenë kush që ne mos me shku në tavolinë. Nëse zonja Mogherini do me vazhdu dialogun, le ta vazhdon. Unë e kam shumë respekt për ambasadorin amerikan dhe për Amerikën. Amerika për mua është familja jeme, edhe kush ndaj mendimin e njëjt e përjetoj si familje. Faleminderit shumë, po më duket mjaftueshëm sot në asamblejën. Jo, vëllai, ke bën na ke këtu. Ka 400 kg në shpinë pas kanë gjithë.